njëherë dhe politikanë. Avokati i popullit pranon për herë të parë publikisht se është angazhuar në rolin e negociatorit mes ishte të përndjekurve grevist dhe zyrtarve të qeverisë për gjetjen e një zgjidhje për dëmshpërblimin financiar të tyre, që do të jepte fund grevës thuajse një mujore. I ftuar në emisionin Zip Igli Totozani theksoi se i ka dërguar kërkesa katër ministrave të qeverisë për çështjen e ishte të përndjekurve. Po e them këtu për herë të parë në emisionin tuaj. Është çështja e dialogut. Para disa ditësh un kam nënshkruar një kërkesë ndaj katër ministrave, ministrit Ksera, ministrit Bode, ministrit Halimi dhe ministrit të Shëndetësisë në mënyrë që të fillojnë të mendojnë për negociata dhe dialog gjithë përfshirës dhe i gjak ftohtë. Zoti Totozani shpjegoi gjithashtu se mosnjoja e ligjit për avokatin e popullit nga ana e grevistëve, por edhe nga vetë shoqëria civile që i kanë mbështetur, ka bërë që institucioni që ai drejton të nisë verifikimet për ligjin e dëmshpërblimeve me vonesë. Institucioni i avokatit të popullit sipas ligjit i vjet në lëvizje nga ankesat individuale. Ka pasur ankesa të tilla? Më së fundi ankesat individuale janë marrë para 2-3 ditësh. Janë dy ankesa të mbritura nga grevistët. Kjo pasi ju është shpjeguar nga ekspertët tanë ligji i avokatit popullit. Avokati i popullit theksoi gjithashtu se nevojitet një ligj i posaçëm që të rregullojë zhvillimin e grevave të urisë, pasi aktualisht një gjetje mungon.